Banori i Big Brother VIP merr telefonatën dhe largohet nga gara. Florian Arapi ka ndërprerë rrugëtimin e tij në shtëpinë e Big Brother VIP 5 për arsye se djali i tij është sëmurë. Gjatë prime-it, Flori është telefonuar nga i vëllai, i cili i tha se ka djalin sëmurë me temperaturë dhe se duhet të kthehet pranë familjes së tij. S'ka asgjë për t'u shqetësuar, por djali është i sëmurë me temperaturë. Fëmijët kanë nevojë për ty dhe ti duhet të jesh pranë tyre. Nëse është e mundur, duhet të vish në shtëpi, i tha vëllai Florit. Pas kësaj telefonate, Flori vendosi që të lërë garën dhe të kthehet pranë familjes së tij. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.